Atëherë rreth 3 vite më parë mori jetë një projekt I cili tashmë ka hyrë në vitin e këtij të 4 të realizimit, por I tretë që zhvillohet në qytetin e Elbasanit përgjatë ditëve ku përkon edhe me ditën e verës. Cilat janë risitë e këtij vitit 4 Panairit të Librit? Çdo panair ka, edhe pse duket sikur është I njëjti, sepse panairi I Librit duket sikur ndryshon vetëm numri I parë, I dytë, I tretë etj, por realisht secili prej tyre ka risinë e tij. Atëherë kam parasysh këtu ato të qytetit që zhvilluan fillimisht në qytetin e Durrësit dhe secili prej tyre dallon nga I mëparshmi, po ashtu edhe ato të qytetit Elbasanit. Në qytetin e Elbasanit këtë vit është menduar paksa më ndryshe, plus që përveç faktit që kemi një pjesëmarrje më cilësore dhe më të gjerë të botuesve shqiptar dhe atyre nga trevat e tjera, siç është nga Kosova, Maqedonia, Malizi dhe shoqatat botuese të Athinës, Italisë, Rumanisë, deri dhe nga Anglia. Është menduar dhe një risi tjetër që data 13 është quajtur nata e Librit, që do të thotë që Panairi do të rri I hapur deri në orët e para të mëngjesit datës 14. Në të do të bëhen diskutime të ndryshme librash, janë ftuar krijues dhe botues të ndryshëm, dhe do të jetë në formën, do të thonë, të një bashkëbisedimi të hapur për librin, problematikat që e rrethojnë atë dhe për të reja që sjell ky lëm nga viti në vit. Atëherë, ju pak më herët u ndalët që kam më shumë pjesëmarrje shpibotuese, cilësia absolutisht sipas jush nga viti në vit ka pësuar rritje të ndjeshme. Konkretisht sa shpibotuese janë pjesëmarrëse për këtë vit Panairit? Po të kapim si numër shpibotuesesh, shtëpish botuese, jemi pothuajse sepse që nga viti I parë kemi pasur si pjesëmarrje. Do themi që tani ne jemi rreth variojmë nga 60 deri në 70 shtëpi botuese pjesëmarrëse në Panairet tona. Por këtu është për atë që të thash në fillim është rritja cilësore konsiston në faktin që shtëpitë më të mëdha botuese të vendit, siç është dituria, onufri o të tjera, nëse në vitet e para hezituan, tani kanë shprehur, janë të pranishme në këto panaire. Po ashtu edhe numri I shikuesve, I vizitorëve është ndjeshmërisht më I madh. Këtë kam parasysh vitin e kaluar në qytetin e Elbasanit, I cili shënoi tamam një prurje të re, sepse Hysa në ditën e fundit u ezëruan pothuajse pjesë më e madhe e titullit libër dhe u detyrua një pjesë të botuesve të sjellin furnizime të reja, gjë që nuk kishte ndodhur në Panairet më pashme. Atëherë, nëse ju keni bërë një projekt agend, nëse mund ta quajmë këtu për 4 ditë me radhë që do të jetë ky Panair në qytetin e Elbasanit, duke u ndalur konkretisht edhe të aktivitetet e ndërmjetme përveç asaj të tregtimit ose të shitjes librave dhe ekspozimit të tyre. Mund të na thoni dhe të na zbuloni ndonjë risi që thuhet para kamerave apo edhe atyre të tjerave që t'jallëm surprizë qytetarëve. Realisht, do të thënë, ne I kemi projekti ynë fillestar ka qenë për t'u larguar sa më shumë Panairit si treg libri. Dhe këtë e bën të mundur pikërisht këto aktivitete të ndërmjetme, siç I quajtur ju më parë, të cilët janë promovime librash, takime me botues dhe shkëmbime përvojash nga më të ndryshmet, nga vendet të tjera, do të thonë përveç atë, siç thamë më parë, kemi pjesëmarrje të botuesve jo vetëm nga Shqipëria dhe Kosova, por edhe Begjer. Edhe në qoftë se vitin e kaluar në qytetin e Elbasanit, jemi gjithnjë në Elbasan, do thonë, u shoqëruan dhe në bashkëpunim me Bashkinë e Qytetit, të cilin gjejmë rastin ta falenderojmë për gatishmërinë dhe ndihmesën që ka dhënë që në Panairin e parë. Ato aktivitetet u shoqëruan dhe me një mirënjohje nga Bashkia e Qytetit.
Këtë vit gjithashtu janë menduar një promovim interesant i veprës së plotë të Fatmir Musait, një autor nga Elbasani, të një antologjie mjaft interesante të krijuesve femra të qytetit Elbasanit, një promovim i romanit të Bashkim Hoxhës, Kronikat e Mjergullës, dhe aktivitetet të tjera, përveç asaj që thash më parë, që mbrëmje datës 13, është quajtur nata e librit, që ajo do të jetë më e ngjeshur në aktivitete, që do vinë janë ftuar poetë të ndryshëm nga pothuajse nga gjithë Shqipëria, poetë dhe shkrimtar, krijues, botues, nga më të njohurit që kemi dhe analistë të ndryshëm. Atëherë, ju keni një eksperiencë gati 3 vjeçare në qytetin Elbasanit, pasi zhvillohet për herë të tretë në këtë qytet. Si ju duket lexuesi? Ka kuriozitet dhe krahasuar kjo pse jo edhe me Durrësin ku është zhvilluar? Cili nga qytetet ka më shumë dëshirën apo dashurinë ndaj librit? Si e shihni ju si organizator? Pavarësisht nga dëshira e mirë për të quajtur Durrësin të parin, nga lexuesi, sepse për nga rëndësia e Panairit gjithsesi ngelet Durrësi si më interesin më pak më të madh për arsye edhe për vetë faktin që është periudha e tillë e trefishimit të popullsisë etj, por si lexues i përgjithshëm, po flasim si popullsi, në qytetin e Elbasanit interesi i librit është paksa më i çuditshëm. Dhe më kujtohet është shumë më i lartë. Më kujtohet para ca ditë për shembull një zonjë e nderuar e bibliotekës së qytetit të Elbasanit, kur mori vesh këtë punën e natës së librit, gati u përlot dhe tha ku ta gjetha vetëm të flitet për librin sepse diçka po harrohet. Në fakt nuk po harrohet. Nuk është që po harrohet, por me situatat e zhvillimet e ndryshme, zhvillimet edhe, si të themi, edhe këtë zhurmën e përditshme që përjetojmë etj, është paksa më në harresë dhe bën diçka sens kur këto propozohen pastaj këto projekte të tilla që kanë të bëjnë me librin, pikërisht me promovimin e vlerave të përhershme të librit. Duke u ndalur gjithmonë te lexuesi, a keni një ftesë për gjatë këtyre ditëve për të gjithë ata që do të shkojnë në Elbasan për të festuar ditën e verës? A keni një ftesë të veçantë për këto ditë, edhe për ata që vinë nga qytete të ndryshme, jo vetëm nga Elbasani? Po, edhe më duhet të ripërsëris, do të thënë, vitin e kaluar kur kishte kaluar mesnata dhe në shesh vazhdonte koncerti i madh që bëhet çdo vit në qytetin e Elbasanit, shikoja që për rreth çadrës ku është ngrehet Panairi, kishte njerëz që shkonin dhe shikonin. Atëherë për këtë në lindi ideja kësaj që tha më parë të natës 13 që të rri hapur. Dhe ftesa është kjo, praktikisht, që unë ftoj të gjithë qytetarët, jo vetëm Elbasanësit aty janë, por edhe ato që vinë, të vizitojnë Panairin e librit, pasi aty do të gjejnë të gjithë titujt e mundshëm, më të mirën e lehtësisë shqiptare dhe botërore, një pjesë të cilëve janë botuar dhe engas për Panairin. Dhe kjo është një vlerë shtesë për Panairin, që bëhen botime engas për këtë panair, promovohen engas në këtë panair dhe është në të mirë të qytetarëve që ta përjetojnë nga afër, sidomos të i prekin këto risi. Ju faleminderit dhe sukses. Faleminderit ju.